Si artiste, mbi gjitha si njeri, vetën kur ke qenë, a ke mendu ndo njëherë amaneti fundit i bekimit? Pak të mu më ka zinë nga brenda, pse la amanetin që të DJ trupi ti dhe të hudhej në Prizren, në Ljum, por edhe më kalon për shtypje diçka për Ndrek Lucën, që se kisha pas dëshirë me dëgju dhe mendimin tanë, më kalon shumë për shtypje, Amaneti i Ndrek Lucës që kufoma ti të mos nxirrej nga teatri. A thut shkretit çfarë jo në rrejt nga soj vetë, për shembull nga... një hall të madhe kanë pas të dytë që kanë lënë këto amanete, a? Mua, fakti, dhe më dëshira për të djegur që nga dëshirat që kam edhe vetë, kështu që nuk mund të justifikoj... Unë bekim mua nuk më duket se kishte njëri që përshqen të inatë. Ishte shumë mbi çdo gjë të vogël, po flas për rastin e bekimit. Mbas te ka qenë dëshira për me qenë i lirë. Po, i nat kishte, sepse në fakt ai syri ma kur në teatrë të Prishtinës, nga i natë që e përbuzën. Ai ishte njëri me vendimet forte, kjo është e vërtet. Me parime. Sepse ai kishte fuqin për me ardhe dhe le të themi njëri që ka i natë e gjem njërën për me marrë hak, ose për me qenë po aq i vogël sa ata që e kryjnë këtë akt. Ishte njëri shumë i madh për të marrë me ta. A i thjesht i ignoroj dhe nuk më duket se kjo është inat, kjo është një mënyrë për mos me lëndu vetën dhe raportin. Dhe si njëri i madh që ishte, thjesht i latë jetoni në mizerjen e tyre, ata që e përzunë nga teatri. Kjo besoj se është vendimi i një njëri u të madh. Për ndryshe do t'ishte e marrë tanë jetën me ta, duke nga të smuar, duke... Natyrisht që a i kishte mundësin për të rikësirë. Nuk e diskutoj, jo aty, po kudo.